Edhe këtë vit, nxënësit e kryeqytetit do të mësojnë me dy turne. Mbi 20 shkolla në Tiranë do të zhvillojnë mësime dhe në orët e pasdites, për shkak të pamundësisë për të përballuar fluksin e nxënësve. Ky fakt është pranuar nga kryetari i bashkisë Erjon Veliaj, i cili premton zgjidhje shtatorin e ardhshëm. Ne jemi në situatë kritike në Tiranë për disa arsye. Së pari sepse kemi mbi 20 shkolla me dy turne brenda në zonën urbane të Tiranës. Kjo do thotë që kemi të nevojshme ndërtimin e shkollave të reja. Por ndërkohë që ne përgatisim projektin e madh, se si në partneritet publik-privat do të fillojmë menjëherë ndërtimin e 20 shkollave, është shumë e rëndësishme që ato financa që kemi mbledhur këto vit fillojmë t'i disbursojmë në këto investime. Dy javë para nisjes së vitit të ri shkollor, Veliaj deklaron se po punohet për riparimin e 200 institucioneve arsimore. Kreu i bashkisë u bëri apel prindërve t'i çojnë fëmijët në shkollat pranë zonave të banimit, pasi kushtet dhe mësimdhënia është e njëjtë. Fëmijët do të kenë mësues cilësor në të gjitha shkollat. Kjo do thotë që nëse drejtoria arsimore ju këshillon ta regjistroni fëmijën tuaj në pikën më të afërt të arsimit, në shkollën më të afërt, ju lutem respektojeni këtë vendim, sepse duke u dyndur në vend që t'i bëjmë më të mira shkollat e mira ekzistuese, i bëjmë më të këqija, bie cilësia, shtohen klasat, hiqet përqendrimi, bie dhe rendimenti i punës në shkolla. Këto deklarata kryetari i bashkisë i bëri gjatë inspektimit të shkollës Hoxhatasim. Pas debateve dhe protestave disa vjeçare të prindërve, se shkolla po lihej qëllimisht e degraduar për të ngritur aty objekt banimi, bashkia ka nisur ndërtimin e shkollës së re ashtu siç u premtua një vit më parë. Objekti i ri do të jetë me 4 kate dhe me kapacitete dy fish më të mëdha. Shtatorin e ardhshëm, shkolla Hoxhatasim do të presë rreth 1000 nxënës.